Reforma teritoriale është nga prioritetet madhore të Partisë Demokratike për të quar shërbimin pran qytetarit, për t'i dhënë atij mundësin të zgjedhë përfaqësuesin e vetë. Prandaj vendimi i Parlamentit për nisjen e punës për reformën teritoriale është një hap shumë i rëndësishëm përpara. Ndaj ne kemi ngritur grupin e punës për të nisur konsultime me qytetarët dhe ekspertët në çdo cep të vendit. Më pak shërbime, më shumë punësuar dhe shumë para të quar dëm. Kjo është ajo që prodhoi reforma administrative e Edi Ramës në vitin 2014. Qëllimi i vërtet i Edi Ramës nuk ishte vetë qeverisja vendore, por krijimi i zonave elektorale ashtu siç i interesonin atij. Pasi për të, çdo vendim është përfitim monetar dhe kalkulim votash dhe normalisht qytetarët janë të fundit. Shpenzimet për administratën e bashkive pas ndarjes administrative janë rritur mbi 23% dhe shërbimet publike në ish-komuna janë përkeqësuar. Në pjesën më të madhe ka zero investime në këto vite. Rrugët shkatruara, munges uji, munges investimesh, sektorin energjetik e tjerë. Mungesa investimeve bën që qytetarët e zonave të thella të udhtojnë deri në 4 orë për të shkuar në zonat e bashkisë. Territori ndarjes së re të një pjese të madhe të bashkive është në zonat thella malore, ku në pjesën më të madhe të vitit qarkullimi është i kufizuar dhe shpesh i pamundur. Në tjera zona ku ka më shumë mundësi për investime, duhet presin me ditë të tëra për një dokument bashki, duke shpenzuar kohë dhe para në udhëtimet nga zonat e tyre në drejtim të qendrës së qyteteve, ku ndodhet njësia administrative. Thirrja jonë është për gjithë qytetarët dhe ekspertët që duan të japin kontributin e tyre në këtë proces shumë të rëndësishëm të na bashkohen. Janë të mirë pritur, sepse të gjithë bashkë mund krijojmë një reformë administrative në shërbim qytetarëve kudo ku ata besojnë. Faleminderit.